Mirëmbrëma patriota, mirëmbrëma patriotesha, mirëmbrëma Iliro, Pelazgo, Dardan. Kjo është një TK fjalësh, cëla ti përdori tash e 15 vjet. Tash e 15 vjet si pjesë e medjave. Jo shpesher për televizionet e ndryshme, prej son të tutje në ATV. E bon anifar, letre, mi u drejtu, mu dokë sigur këta gazetarët e këta moderatorët e mesëm, se në kitë venë, kur gjithës është me ditë, shka është me ditë, me u dokë. I bona i shuva këzë do fjallë, Bishuva koza shumë, thashtë, dok na i meshëm, dok na sigur këta për një me, tu fol, tu kalzu, tu falinderu. Më dok pak e pasin qertë, edhe pse shumica për ju shmenojnë për këtu një fjale djetra popolore që i kena na, qatë mosmi me mujtë me nëzonë, po më doki që aty e kena marrë hiletin, adin, për këtu një fjale që i kena pasë. Thuj një meshëmi, shkru në budala më në men. Tashtë me di vetën cëllën pjesë me qitë. Ti shkonë sytu një erë dyjeja, nashta në basë këtësaj pozitë e ishda është medalë të ke pjesë e budalve. Po këto dhe budalë t'jën mu shërë. Këtë dhe gjë është mu shme shërë. E me jo sinceritet. Tu tentu me qeni njëti, si kur tash tash e sa vjetë që jom, vendosa me folë me juve pa letër. Mi ju folë që shukum folë tash e pasë me djetë. Për i zamrës, shpirtit, edhe modestis tem. I keqë që mjerë s'ky që jom. Kur të bëj pare, në ashtë të dhënë mush në botoksa. Ta shmo së pëdijet, burë, gru, krejt botoksa e në bo, se cëli ma heshëm. Dëmonë në rëndësi, këtu me ditë mushit, se sa mu dokë. Lejom edhe njerë në emërë temë dhe kritik i bitem, ju falenderu se cëli më prejush pe i losë në zemrës, që ta shë pasu me djetë, më keni për cjellë, më keni për kra, më keni së për tu, pa kërkumi në shtu standardve, cëla ta shtë jenë kryu me ta shë sokohën në media tona. Mu dokë mirë, me folë prajshëm, me fulirat, besa edhe minje e këpak paret. Du mi falë në drusë e cilin për jush, si ta shë pasu me vjetë, më keni për cjellë. Më keni për kra, më keni besu, më keni në ru, tu njësë prej politikës, prej atyne që me cilë sot nuk foli, fatë kësish, për shka problemeve tyne, e dere të këta... E dere të këta që vazhdojnë marë. Sot, fjallë nuk nalën kështu, fol edhe aje, fol kë, fol kë, fol kë, po patriota është në rëndësi muni vetë mirë, mërana shpirtit dhe kur bish me flajtë, me flajtë si zotë një, pa unë alë me menu edhe më tu që i ke i dikuna në hak, e kërë në dikon.
Edhe njerë falimderit se cilë prej ush. Falimderit për përkrajen, falimderit për supportin, i falimderit i vesant. Stash për ty profesor, as për kitë pjesin tjetër. Jënë që son të pesh, mësë milion rahat, po dojnë masë subëtu emisionin zëtsysh. Kumeta. Pe oligarkia. Trin, kumeta, së përdi. Ne, se s'ka lidhe. Meta të kje pjesa, ma hopën u abik, ja dulem. Adem, gjatë rrugës, gjatë gjithë tjetës tem, ku më pasi njerë, si më kanë të rjek, ka njerë, po, jo, as njerë, më mhu pak për kontrolit, po, as njerë, më më të rjek prej idesë, edhe qëllimit. Nuk po oligark. Një falenderim i veçantë edhe special për se cilin prej ush. Falenderit për zishka që ka këni bo për mu. Një falenderim edhe për politikanë, po flasë për ata politikanë vizionar. Nuk ka, për shënë fëdan. Si e vizionar, kërë minister, thash, nuk thash unë e për juve që një pozita. Kos, do me thonë që i për me një vizionar me martë të drejtën me folë një njerë për veti. Për ata politikanë vizionar që një kanë shpesher pjesë e thumbit e ironisë e satire stem, edhe nuk ju ka me të hatri, edhe ka në ardhë zither. Shpesoj që edhe kësa e here ka me ardhë, si pa juve, nasë mëna me mbjetu. Fidoni nuk harën. Edhe zoti s'harën, vanon po qëtë në selamet. Patriota dashtëm për isonte, këm fillu kitë cikl të emisionem në ATV, pa ndryshu shumë jem s'kysi jom, si tashe 15 në kini pranu se cili prej ush, me të mirat edhe me të këshijat. Falimderit për jetësisht, se cilit prej ush. Mos të anin, fidan, këtu më ki. Kryeminister, ishkë të thira, si të thrasë unë e majkit kryme, zoti Radina i lejme si kas, pa folna për shampojnë, ca i kena dhe mua bete unë e tis tash, se tash jo me reklamat mija, i në du të minimu salit, me nga zhjetë reklamat. Kush fëmjerët me atjesht? Sali. Përshëndesh, Sali. Po, po. Edhe Kumeta. Kanë vendosë më qitëson dhe prej taktit zhjithë qysh, Meta, spedias Kumeta. Kukime met, oligark në ordje. Nejse, gjatë rrugës tërheqin njerëzi jaburë dhe, për kjo zdo të tëtë që tjekun prej qëllimit, që është ka fondë Ibrahim Rugova, presidenti së rikë, kokën mund të mandrojnë për mendimin jo, dhe mund kokën mund të mandrojnë për mendimin asë njerë jo, i njejt i kesh që mirë i s'kysë jam. Si duket është dërë si farmarës. Patriota të dosht në Liro Pelazgo Dardan, krejt ndryshimet fillojnë, zdo zonë ndryshojnë. Në Kosovë të na nuk asë ndryshim. Fatkesisht, po ndryshojnë, vetën që po ndryshojnë, po ndryshojnë zyrat e kerëve dhe po ndryshojnë kreditat. Diska tjetër i si nuk kemë. Tu e po mungesën e transfereve, që shdo të ndodhë në politikë, unë vendosa me ndru televizion. Televizion i dytë në krejt jetën të amë. Ne, se njerëzi janë ndrojnë zisë shka dhe nuk e kam problem. Indrojnë edhe gratë. Indrojnë gratë. Unë e kom grunë me vete, se kom grunë tash producente, po... Sukses e fullën për gjithësi. Njerëzia... Nuk janë këtë njëzija si politikanë, si të bëjmë pare me ndru gratë. Dashnija është dashni, që ata thashë jëmë s'ky s'jëmë, i kesh që mirë jëmë s'ky. Nuk du me folë as me letër, s'du as me i fulirat, as me punësum dramatur që di me shumë mirë, e as as i gazetar që di me shumë mirë. Kur ti thashë, po, mi u folë për zemë, s'ashtu që ku më folë të njetër. O, mendoj që më mirë kështë të shenë me letër. Nese, këto e në to, të i po këto mungesën e këtyre ndryshimet, vetë natë polemike që ndodhin këtë vend, munges të balafasimit politikanve, për ndodhin balafasimit të analistat. E unë e ku vendosë mësë me marë analista, ku vendosë në balafasu drejt për drejt me se cilin politikan. Qa so ke mundësi? Qa so tibet hapsina? Jo përshka këtutës, as përshka këtë interesit financiar... Po shki qef, vetë shki qef. Përshka këtë polemikave dhe toksinimit që ju ka bokë së i shusë një. Qka toksinimi? Jeti atje, zodhja Radinaj. Jeti që atjeti? Po. Jo më nësë tu? A është në lëndë biologjishë. Jo, po t'ja spikoj, a jeti që atje? Ku e mune? Po që atje, që aty, a jeti që aty? Po. A jo më nështu? Pshedi. Po që stu ku jam, zotë Radinaj? O, fërshëndetje. Po jeti e pini gotë? Shkom gotë nga të. Po shemblë, zotë Radinaj, me jeti s'ka shtë oksinimi, po t'ja spikoj, a jeti e pini gotë? A bën tash? Bën edhe tas, a jeti e pini tas? E thejva. Jo, pa, më jo me thymin erë, se stash që i kena pi, na jena tuk në opa, ja kena njësë me kënu, e ke pi, jetë tasin, e ki tasin? Jo, e fata fare. Po shembul, zotë Radinaj, e ki tasin? Kushe ka morat shembul? Po, une bre, pa mbeti shka është toksinimi, ta është toksinimi kësoj shosnije, politik, polemik, kur zotë vlefsh me trathor hajnë, që 23 vjetë, e halo asë një hajnë së mëzim, që 23 vjetë, toksinim, s'kjo është toksinim, njeti atje me godë, zotë Radinaj? A nishtë të tri ko kanë voa. O, a je me godë, zotë Radinaj? Me tashëm. Me tas, a je me tas të atje? Po. A jo mune këtu? Po. Vi une, në tas, tri godë avarikin, do më stos. Po. Qush po? E pin toksinim, babik, qëtë ndigujt, mytë, toksinim. Kush gëzën me majat mua ato me fi? Po shemblin, zotë Radinaj, mbeti që ka është toksinimi, thash toksinimi jetës publike, shosënorin, kitë vend, politik, hajnë, trathar, ke vjetë, ke bo.
Qa to thash, kështu kalzu që këmë bala fasume se cilin politikan? Po, po. Thash, jo mu re, jo mu bosë, si kena për shkërkujna, jo pse tutna, as jo për shkak të interesit financiar, po, po me këthin në normalitet, këtë situatë, këtë shosni, zotë Adinaj. A jemi kjartë? Gjëshysh. Ku me gjësh. Profesori? Fidan. Prof. A po mnin. Ska më themi ndru gratë, burat. Ska, ska është këtë farë fiksimis? Ska një super? Ska këtë një trend? A? A të kujtojtë që okun e jo, a ishtë bë këtë challenge? Si, si, o, o, zotim, po, profesor. Pa. Ta shpare njërin, varë për shka është këtë zonë? Par me blje shane. Me shkun poshime, me blje kere. Jo, bre, profesor. Ani, me shkun deti. Me ne kanë. Jo, bre, profesor, po nuk... A... A është parja mjet i lumëturis? A konzëronë që parja është mjet i lumëturis? Gjithë, kon jetën e kom shkri për ta. Po ku je sot, mërë profesor? Ko jam në shpe. Ne është kamon si dalë. Ne, se këthemri me kriministin pak foli, kjo është idealist të babi, këtër se ma kanë shti pak luga me dëzgji, pa me dëshfi, apo kjo pra bashkë dhe me qenë idealist. Miroha, kriministr. Mirë më brëma fitan e përshëndetje për... suksese. Suksese. Që a i një supesh, s'ka keni, s'ka ju ka kopë, jo farë panike? Jo, jo, asgjë, jo, sinqeresht... A da i l'Albena pe vrenë. Krejt jënë pasënu, që është jënë bo me shpia, gjithë ka qëre. Patriotate, do është tënë polemikat... Vesh me mbeqit ka të tesha dhe mirë. Ska me kosë venë, që ashtu që s'ka me posë venë këtë venë. Peqet mojnë menë kur s'ka t'in gjenë që t'ka. Pari politiko satirik në këtë venë, i tidë ka me vazhdu me qenë, përtej tendencave të militantve, politikantve, grupeve t'interesit, që dojmë në nalën qupë, se e mojmë krojnë një parti ose një subjekti tjetër. Jemi mësu, herëm kanë shpallët mercenarët dhe dëndosis, herë LDK, herë SHIK, herë AK, herëm the, thash, po nina krenarë që këmë vazhdu edhe vazhdojmë me meti një ka ardhë koha sa sisojës që je i djetë nëse ti nuk i nënështrosë trendeve treja. Du më dhonë ka ardhë koha kër të theshë në shpi, edhe takosh me grunë, me familjen, me fmit, me angër drekë, edhe të vetë në shpisë që a ke bosë sot, kone ke mashtru, kone ke rajtë, kone ke fulliratë. Nëse ti ju thutë shpisë, s'ku ma rritë me fulliratë, se të kërkon, se ku më rajtë kërkon, se ku më vjetë kërkon, s'ku më bo dole verë, filloj me të menu që nuk je normal, nuk je serios, të konsideroj idiot. Nëse digniteti e drejta në këtë shosni vazhdojnë më konsideru si idiot, konzderoj si këmejt nështë ta idioti i fundit. Ja, ma orator shki. Ja, pejgoj e këtë shpërlejon krejt. A pishe deri ku e keni pru situatën këtë venë, profesor? Situatën nuk ashtë o donë. A të e zeta në mishin të uaj. Jo, jo, pa pishe, pi fjallve. Së kini lonë figur pa denigru. Figur akademike. Figur artistike. Figur politike. Fetare, s'kena lonë kuzë, pa e zgjetë, pa e zgjetë, dikun na, pa e zgjetë, dikun një të një të me. Po njerëz e jena, profesor, nuk ka njerëz pa të meta. Por me ordin të unë gjërat ka ndryshua. Nuk ka ndryshua, nuk ka ndryshua. E pe, meru me ridin, kryministër, meru me, mësëm shtim me folë ditën e parë, se tani po thoi një e shqipë, jo e blese. Ja, kryministër nuk të bën hesapë kjo. Hesapë nuk të bën. A pishe që shovjesh në kështëm Po, Fidan. Që soj kom sto, kalzej, vre, kalzej. Bili ti je njeri që i marrë me në detaj, dhe ki kështu fokusin. Për hajrë, ku te esha matë mirë ashtë fashke blej. Po, që soj kom, po, ku e kom blej, po, pëse po shpip, po, që soj kom, po, më shpipni, krejt shikus të dinë që qitë ka të kom që soj. Moti e fashka? Profesor, bo në buri dhe ju të njëherë e kalzej drejt, është emision e jam i parë, sonë dhe mi u kalzej, apë shemi njëherë po shpipi, në fakt që ta shumë... Në kitë aspektin e pamvarën, është emision pamvarën. E apritet nëjë kjera në shena. E falendreja të vënë për të kushten, ashtë ashtë edhe i pare i vetë me i kësaj natyren këtë venë. Me Salin, të ashtë ka thonë, kam më bo milioner të shohë, me marketing jetojnë, po... Qa ma vre numërin e Shalit? Nëjë, se dhe kur jemi të marketingu të sponsor, të falendrej shumë Petrol Kompanijin për ndihmën si nga ka thonë, edhe Spitalin Syve EI Hospital, si jënë dy partner të tonë, për Profesor, a është i rove, nuk kam shumë, nuk ka shumë pare, nuk ka... Nej, nej, kjera, nej, shena. Ja, ja, halo. Halo, s'ka levizi, ha? Ja, motorin e këmë shi, ti bëj pare, kësë me për motor, edhe ato, kësë me... Forte ki që të dhe ti bëj pare. Po, po, dhe, ti bëj pare, ka dal, ka dale. Oh, me të shku në ty, qaqet. Ma shenë zërë, s'ka nevoj, pare të në kjeri lëndi. Televizion këmë dru, tash, po se dhe që këmë Po me 500 euro, me këto, këto shtrejtimit që ju mbohë... A vënë qatë peshën, vishë edhe jërë vlovë jam, që më t'i shkom po. A, lo, ko ka gjallë kjo, a? Po, më rekë që, 5 euro, që shko ka gjallë. Kuro, ko më fa dollë kjo, ma shluft, e.
Po që shpa, diti, a diti që punëtori në Kosovë paguhet 15 euro 25 euro. Që e ka thuvre? Po, mre. Për shë orën, a? Jo, jo, ditën Zovira Dinaj. Po, shveshen. Jo, ditën, këta nuk zhenjë tendera punëtorët në këtë venë, po flasë për punëtorët e dini të tëshëm. Me këto shtrajtimit që i ka bo kësë qeverie dhe këto sene, 5 euro sot kam dhe. Nuk i kemi bërë shtrajtimit, ato i kemi gjetur. Jo. Nuk mund t'i bëjmë një shtrajtimet. O, kriminisë, dhe më vërës se që 23 vjetë... Bravo, kriminisë, që ashtë të plasja barkin? 23 vjetë me isën, 23 vjetë me isën, me sitisën, me zhvillimin ekonomik të famë shumë tina. Se brepe për me nisën, e dikur orë nisa. E tashimit në atë kohë, e tramushit me shampojnë, sa të tuat, njëjtë kena metë, për kundra zhit njëjtë, njëjtë atë kredita i kom, njëjtë atë bursit, njëjtë atë citoa dhe kena, nuk kena ndryshu, asunës këm ndryshu, si thash, këm ndryshu televizion, zë të dhe që këm ndryshu karakter, këm e ti njëjti, thash, nësë është idiot, më konsiderohen këto vlerën, këtë shosni idiotizëm. Nuk e di përse po me duke është ndryshe. Jo, pse ndryshe? Po, disi po me duke është vre... Po, profesor? Po, oligark, pile kom një fjallë të më dhoja. Po flitet që bankomotin këpe keko. Patriotat të dashtën, për javë dëshmë edhe me këto situata, në kitë shosni toksike, në kitë shosni ku s'ka me tas një vlerë, në kitë shosni ku s'ka parazikohet. A me e morë tashin, apet? Në kitë shosni ku dojmë në akthyrë në vetëm në numra dhe militantë, si cili subjekt politikë në këtë venë, normal që kemi me o ataku edhe unë edhe misioni, edhe të tjerët. Për kështu na shojmë politika në këtë venë. Kështu na she, për derisa nuk kemi sytarina, vazhdojmë në shtru këtyne regullave, këtyne kondiktave cëla këta i kanë maru, këta bohëm bashkë. Në 7 minutë kërë fillojnë a me mendu, si qytetarë, mu angazhdu qytetarë, a këta tutën, po bohëm bashkë në dërnesh. Qështu e patë edhe në këtë piesë. Kështu tutët? Njëre gjallë që i tutën. Huti tutët, huti, a ke po huti që shtutët. Kështë e kumë fa, shë e kumë vra, shë e kumë fa. Kur huti me mu shkamujt me najtë? I kërkojnë a falet gjithë shosatës për mbrojtjën e drejtave të kafshve. Nuk vrojnë kafsh të, Zodhi Radina. Jo, në shëtë vënë zhullumë, kanë thonë flesh fu. Kryministër. Po i do shvita. Sonde ka mësafirë të parë një shoktonë. Mus mu prek, mus mu idhën se ti kone fundit po delë. Ki probleme më oligarkë, po deli e për intervista vetëm për gazetarë oligarkë. Nuk të këmë thirë jo për diçka, tu dashë me të kërsy. Po, e di. Po, së do të qëta këmë shilë derën, së da këmë shilë derën kohën matë shtira, kërë ti kam shilë krej dyrtë. Po, dyshim. Profesori dashëtën. Po, filan. Këmë thirë asë njerë në emision. Jo, bre, zotit më roftë. Këna punu, në njëna krenarë, së këmë qenë zëndën që Ke fillu me kësyr filma, po kësë e me shku në për emisione ku bëm filma dokë është Danger, e më the tash. Unë jemi njëti, a ideali, si më të ishë shkonë të Serbia, bënë ato i njëti, hajde dherë në qëli ki. Qojmë shëllë në qatë dherë? Jo, më se vdjem, jo, e thash metaforë, Zoja Arinaj, metaforë. Êshtë metaforë, nuk është diska. Shka kjo, metaforë? A je kam shona që... Jo, jeti atje. Ku jo mëne? Të shpia. Po. Ku jeni? Në shpi. Me kënje? Po, shumë nga shumë të kalëzumë. Që e kena agimbatirin, e ka një orim, gjime është i veçanë për urim, edhe në këtë vend du të me talë parë si agimit. O, gjim! Se dana e të ndëzhua? Po, të ndëzhoj, s'pe di që a me thonë, as mirë, as kesë, nuk është kesë. Jo, kjo është shumë mirë. Mirë, po, gjim? Unë është shumë më vlesaj që të këndryshua. Qa ku ndryshu une? Se të udasht më bo kolegë me mua? Jo, në kolegë, ja, unë i këmë su durpi politike. Po shka e këmë su të durpi politike? Jo, është politikë, jo, babi. Sa të është Albin Kurti të nuk i për shka më shua? Jo. As durt, as nuk i për shka më distan shua? Jo, gi, musë më kështë kuptot, ljudna, thash pi politikës, e këmë provu politike, nuk ishtë për tër muhe. Kushtë ka thonë që politikë ashtë part? Po e mora si shemëll bregimo se në politikë dush me folja ato si nuk e menon, si tëtë kërëtore, tëtë partia. Kështu, babik, kër ku heshë, folë që ato asë të anilë në usë ka zemrës. A ki dëshka kundër Albin Kurtët? Jo, kur që rënoft Albin Kurtët. A ki kundër bërthomat kumbullave? Jo, rënoft shimë bërthomat e kumbullave, rënoft Albin Kurtët, rënoft Besnik Bislimi. Po është bëdre omza? Por të bedri onë, dhe sotin atiri. Falem dirë shumë, fedan. Edhe një fore kik, edhe kënd tjetër me thonë poshtë. Edhe një, për ta fletësit e shirin. Ka mundësi edhe këna? Po kënd kishë qef. A ka mundësi me mëndua? Hajde. Hajde. A të i poshtë bësnik bëshlimi? Jas. Së mund të shak? Di mali është të nani, me ta për dëmë shti probleme me di mali bashë në burri dhe... A në thuj poshë di mali bashë, apra? Ja, së mëj, babi, besnik bislimi di mali bashë në kërës qëshës. Nuk mëj, gima, nuk mëj me rodin në një vetë. Po të e të më qëtë kështë brënda kushtet? Urna? Kështë brënda kushtet?
Pater, pas ko ka tundo avet vendosja, ko ka puna kesh. Ma babi i kse përna një glauku, se zdo ashtu kështu gjithë. Nuk kam s'ka qëllo në ma shumë. Ma një mështu qërë ma shumë. Ja, vizdesh ta më të ruë. Qa më më ruë? Së e ki fillua. Qa ku më fillua? Së e ki fillua misionin. Po, kom Ramushën dhe një kërkes. Po, zote Radinaj? A u lodhe? Po, jo, a u lodhe. Shumë mirë, përdo, kësh në kuadrë. Lemë, unë e kom studiu edhe për regjirë. Shumë babar, ku mjerë, jo babi, kështë me hormone, me steroide, babi. Ku mjerë në ha burek, para dite, ha mas dite burek, a fatos? Edhe që baba, babi. A fa në që baba? Po, po, që baba. Ka sho? Kur del roga 10, kur s'ka 5, 3, 2... Shka vre që kjo formë, kur del roga, kur del roga, unë kur rogë shkum frit, vla. A shërë? Pa s'kena sakrifiku krejtë si kur jo pa roga me punu për atë dhejmë. Pa, profesor, shkur që duna me shkum i marketinge dhe mu këthy me musafir në studio. Falem dire që më fidan që po me akë mundësin. Shkurt. Falem dire që më shpari dhe shta me të falenderu që po me akë mundësin me folë që shenë qërë ishtë ditë shodit pak e apin mundësin dhe me profilan. Shkurt, profesor, duna babik se kur t'hesht ti që një konë ham kënena, ham anena babik, së dini më nolju. Se kështë ova ka kalu me për tranzicionit më tani masane, kënena tani kështoa, din tani hini fillit babik, kini popa. Shkurt, më aty me tomër që njëri vetë vendur, që është ashtë. Oke, s'kallide. Po më vjen shumë një që pëtë shumë kostumë një oligarkit. Nuk është i oligark, dhe shkatë. Ja, nuk është kostumë që telefonikit. Jo, jo, pa mos shpikni. Ti vi qëre sa kockat jenë ta. Mos shpikni, kriminisht. Qa do me thoni kanë kockat? Pse forma katërore si kure parem? Për shka? Ka pa maso, që në mu dikon? Pse në gjyra kalten? Kriminisht, të lutë, na tip, kriminisht, në zënë për kësoj state, ti një fargjali, rinë fargjalisht. Nuk mundesh edhe duat bëj parolën zirëm. Po jo, mërë, për i njëti në katë, unë e nuk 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 e Kati që e ke posur me herët, i ka posë 368 ore. Ja, e që njëri zhja, që një këpuc, këpuc burë, pas 25 euro. Kus që në këpuc 25 euro, e ka se qësë për të vizlojnë? Tri, Mikelon, pa fshiza. Një, mështë, qësh? Grus mi dhëmë, zhe kom grun tash. Jënë të të vizlo, e të e po, unë e vjetën e shantu. Hajde, a u kry. A shpift sa dush. Ko shpifi, bre? A, pësë s'po kapni me tjert. Se më kapë me tjerë. Po foli me tjerë, po shkoni pjë vizatoni, pjë uni për para, ty parroni, që a këni thonë për ta dhe për shefat i tyne. Ha? Vesh me ty kom punë, shpirt njështë e kom. Andrejo, be, qite, shprejo, profesor, shprejo, burri ve. Po këzone se për të shënë kështëm të ligarkit. Oke. Isha më stofa, isha më stofa. Me tim një një mësu më kopë, se me këtë fortit, a, zizja buba, nese, nese, nese. Fidana, po shkoda? Po shkojmë i marketinje, po këtëjna me glauku një pëcen. Ani, ashtë unë e pleqoj fjallë kryshë, që to e një jem. Mos më mërë me fjallë kryshë, zotë Adina. Me kalu ku unë e lirë. Me ka një? Jëmë me Bekër. Bek? Fedan për shëndetje. Kryshë qytetë në Afriken Jugore, ofër fshatit të famshëm, Pingo. Rio de Janeiro. Bravo, Bek. Aja shëlloj? Mate, mate së shënja, Beko. Gatë për delka. Që e trosim Dimal bashën. Dimal! Për që ka për më thirë mu të danë? Me, Ramushi me Bekën njën me të fjallë krysh, gati ka, një ka me të visë një renditje. Që njëri ditë në babi, kështë ki bisnik bislimit, visë të në Amerikë. Ska po duke në tyrë, mi apë të shumë fjallë kryshet këtyna? Që Albinit ka zënë, zotë e... Përdi që mund ka dështu ka uza me shurlonat me rytë levadë për të mërëna me fjallë krysha? Në vjekes du shumë, nuk kam të shka të bëj. I shoj me të krejtë levadë, shkoj me marketingin, këthejmë sa shumë së bjotë. Shkoj me marketing, shkoj me sa dushte. Mos se ndroni kanalin, këthejmë shumë shpejtë, marketing.